Ka më shumë se 10 muaj që Maqedonia gjendet në një krizë të thellë politike. Pas paralajmërimeve të liderit të LSD-s Zoran Zaev se ka materiale për krimet dhe korrupsionet që ka bërë qeveria Nikola Gruevskit, në fund të janarit në YouTube u publikua një video incizuar në qeveri, në cilën dëgjohet se si Zaev i tregon Gruevskit për materialet që posedon dhe për marrëveshjen që kërkon. Më 31 janar, Gruevski akuzoi Zaevin se bashkëpunon me shërbimet e huaja sekrete dhe se kanë dashur të organizojnë puç për rrëzimin e qeverisë. Në fillim të shkurtit, prokuroria ngriti padinë ndaj liderit opozitës Zoran Zaev për tradhti ndaj shtetit. Më nën shkurt, Zaev hodhi bombën e parë në cilën tregoi se kishte materiale për 20.000 qytetarë të përgjuar nga shërbimet sekrete të Maqedonisë. Që nga nën shkurti deri në mes të muajit maj, Zaev publikoi 38 bomba, në të cilat u dëgjua për plot manipulime, krime, punësime, madje edhe kërcënime për vrasje. Protagonist kryesor të bisedave telefonike ishin ish-ministri i punës së brendshme Gordana Ekolovska, ish-shefi i drejtorisë për zbulim dhe kundërzbulim Sasha Mjalkov, ish-ministri për transport dhe lidhje Milja Janakijevski dhe pilot ministra të tjerë nga radhët e VMR-s dhe shumë pak për të mos thënë hiç nga radhët e BD-s. Zaev disa herë paralajmëroi se do t'i publikonte edhe materialet për rastin Monstra, megjithatë kjo nuk ndodhi. Pak ditë para mitingut final të opozitës, më 9 dhe 10 maj, ndodhi aksioni policor në lagjin e Trimave në Kumanov, në cilin u vran 18 persona. 8 prej të cilve ishin policë, u arrestuan 29 persona dhe u doq një lagje e tërë. Dy ditë pas ngjarjeve të Kumanovës, dhanë tërheqje numri 1 i policisë, Jankullovska dhe numri 1 i shërbimeve sekrete Mjall. Më 17 maj në Shkup u mbajt mitingu final i LSD-MS, pas të cilit u ngritën edhe tendat para qeverisë. Një ditë më vonë, më 18 maj, para parlamentit, VMR mbajti një kundër miting dhe u ngritën edhe tendat para parlamentit. Kampistët para qeverisë thonin se do të rrinë aty derisa të dorëhiqej qeveria Nikola Gruevskit. Kampistët para parlamentit thonin se do të rrinë aty për ta mbrojtur qeverinë dhe kështu të dy kampet qëndruan aty rreth 2 muaj. Me që kriza sa vinte dhe thelloi, Brukseli zyrtaru kyç në zgjidhjen e saj. Më 30 prill në Bruxelles u zhvilluan bisedimet maraton mes ekipit të VMR-së të PMN-s udhëhequr nga kryeministri Nikola Gruevski dhe ekipit të LSD-MS të udhëhequr nga Zoran Zaev dhe komisionerit për zgjerim Johannes Han dhe tre eurodeputetëve Eduard Kukan, Richard Howitt dhe Ivo Weigel. Por më kot, ato nuk dhanë asnjë rezultat. Marrëveshja u arrit një muaj më vonë, më 2 qershor. Partitë shqiptare, BDI dhe PDSH gjatë gjithë kohës qëndruan anash, ato u thirrën në bisedime në momentin e nënshkrimit të marrëveshjes. Pas arritjes së marrëveshjes së 2 qershorit, nuk ndodhi asgjë, përveç largimit të tendave të ngritura para qeverisë dhe para parlamentit. Meqë marrëveshja nuk po realizohej, më 15 korrik në Shkup me ndërmjetësimin e komisionerit Han u nënshkrua protokolli, ku qartësoheshin edhe afatet e realizimit të marrëveshjes. Pas nënshkrimit të protokollit të 15 korrikut, u formuan grupet e punës me përfaqësues të 4 partive politike, të cilët në klubin e deputetëve punojnë për realizimin e marrëveshjes. Nënshkruesit e marrëveshjes deri më tani nuk i janë përmbajtur afateve. Edhe një pikë të marrëveshjes që e realizuan në kohë, atë të prokurorit speciale, ata prolonguan më njëherë me përgjysmimin e ekipit të saj.